Sherr mes Ermal Mamaqit dhe Arbana Osmanit, zbulohet arsyeja. Mbrëmjen e dieshme në ekranin e Top Channel është transmituar puntata e dytë e emisionit Ëndër Tjerësit, ku janë mbledhur të gjithë personazhet e Top Channel për të rikujtuar fillimet e televizionit dhe karrierën e tyre të 20 viteve. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të ftuar ka qenë Arbana Osmani dhe Ermal Mamaqi. Ato kanë nisur fillimisht të realizojnë së bashku një emision rinor, Select, e cila ishte nën moderimin e Arbanës dhe ka treguar se shpesh herë acarohej me Ermalin gjithmonë për të njëjtën arsye. Unë dhe Ermali zgjeshim shumë si në kamera dhe jashtë saj. Unë e merrja shumë seriozisht prezantimin ndërsa Ermali bënte shumë batuta dhe më duket sikur ja ishte të gjithë rëndësinë programit. Kjo më acaronte shumë. Gjithsesi, sot ato ruaj një raport mjaft të mirë së bashku. Thank you.